Ilirmeta ka mbajtur fjalimin e fundit përpara simpatizantëve të LSI-s. Në fjalën e tij gjatë konventës kombëtare Televizie Socialiste për Integrim, ai tha se ka dy sfida përpara. Sfida e parë lidhet me rolin e ri, atë të presidentit të ardhshëm. Unë jam përpara një sfide të rëndësishme për të treguar se pavarësisht bindjeve të mia, të cilat që nga fundi vitit 91 e deri tani nuk kanë ndryshuar, kanë qenë, janë dhe do t'jenë eurosocialiste, pas 24 korrikut të dëshmoj përpara të gjithë shqiptarve se nuk ndikohem as nga bindjet e mia politike dhe as nga fakti që kam qenë kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndërsa sfida e dytë lidhet me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe rritjen e saj të pandalshme edhe pa Ilir Metën kryetar. Ju keni një sfidë më të lehtë për mua në raport me opinionin publik, që të tregoni se edhe pa Ilir Metën kryetar ju jeni në rrugën e rritjes së pandalshme dhe zhrimit të LSI-s në një forcë madhore për transformimin e politikës në Shqipëri dhe për triumfin e arsyes dhe paqes sociale. Por fjalimi i Ilir Metës është shoqëruar me emocionin për shumë prej simpatizantëve të kësaj force politike. Konventa kombëtare LSI-s pritet të zgjidhë kryetarin e ri, i cili do të jetë Petrit Vasili.